Veshja e re e dysheku Dormeo përmban ekstrakt aloe vera, e njohur në të gjithë botën për efektet e saj pozitive, qetësuese dhe rigjeneruese. Jorgani është i lehtë dhe shumë i ngrohtë për stinën e dimrit. Ai nuk ju rëndon në trup. Kjo fal përbërjes së tij me mikrofibrën Well Sleep. Këto mikrofibra krijojnë xhepa ajri, duke shtuar volumin, aerosjen dhe aratin për një gjumë që do të shlodh dhe do t'ju mbush me energji. Jastëkët janë të përshtatshëm për këto. Nëse ju flini në anë, në bark ose me shpinë, ky jastëk është i përshtatshëm për ju. Zgjidhni tani dhe vetëm për 49.000 lekë. Ju merrni tyshekun, jastëkët dhe organin aloe vera. Kështu keni bërë njëkohësisht një blerje e cila siguron gjumë të qetë dhe të rehatshëm për vitet e ardhshme. Por kjo ofertë është e vlefshme edhe për të gjithë dyshekët tek, duke filluar me 27.000 lekë. Një gjumë i mirë nuk ka të paguar, ndaj filloni dhe ju. Tani, bëheni trupin tuaj të ndihet më komfort me dyshekun e duhur. Telefononi numrin që shihni në ekran, na vizitoni në faqen tonë të internetit ose në dyqanet tona Dormeo më pranë jush. Ju mirëpresim me shumë kënaqësi për t'ju informuar mbi cilësinë e një gjumi të mirë dhe për t'ju prezantuar produktet tona. Tani keni edhe mundësinë të përfitoni kompletimin e dhomës tuaj, plotësisht falas. Jorgani dhe jastëkët aloe vera, duke kursyer 28.000 lekë. Nuk ke çfarë presësh më gjatë. Bëj edhe ti porosinë tënde tani. Duam t'ju rikujtojmë që ne nuk kemi asnjë pikë prodhimi në Shqipëri. Produktet origjinale Dormeo prodhohen vetëm në Itali dhe shoqërohen nga certifikata e garancisë, e cila jepet vetëm në pikat e autorizuara. Telefononi tani. Produktin origjinal e përfitoni vetëm duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim. Kujdes, mos blini produkte falso. Top Shop nuk ka shitës ambulant dhe as agent shitës në terren. Produktet tona origjinale gjithmonë shoqërohen me garanci dhe mund të blihen vetëm në dyqanet Top Shop.